Vendimi i Ministrisë së Shëndetësisë për të përdorur maska në ambiente të mbyllura është pritur mirë nga qytetarët e Bulqizës. Ata janë dakord që këto masa të zbatohen masivisht në popullat për të shmangur infeksione nga COVID-19. Qytetarët shprehen se në lokale, zyra apo ambiente të grumbulluara, përdorimi i maskës duhet të jetë i detyrueshëm. Por qytetarët thonë se më shumë duhet të jetë ndërgjegjësimi qytetarë se sa detyrimi nga ana institucioneve. Duhet i vend se mbrojnë shnetin dhe jetën e njerëzve. A bjetë publike, kuptohet e se sa më shumë njërës këhet, maska duhet të detyrueshme. Nuk është gabim pare, shumë mirë është e për të mbrojt vetë në vetë, asë një gjamë. Urdhë i Ministrisë Shëndetësisë është shumë normale, maska duhet jetë. Por në ambjente publike dhe ambjente të hapëra, maska duhet jetë pike parë për vëmbrojtjen tane, pastaj për familjen tane, pastaj për edhe për shoqërinë e përgjithë. Ve këtu nga që nuk na ka noth, nuk na ka rana, duke si prall kjo punë dhe nuk i venosim maskat. Se po të na ketë noth, inshalla nuk na noth, po të na nodhe, dhe i majmë maskat. Edhe në ambjendet familjes edhe në ambjendet publike, maska është e detyrueshme, edhe Ministria e Shëndetësisë ka marrë shumë masat nevojshme. Ua duhet jenë maska se zbalë, është e pa diskutueshme të maskat. Duhet venë, ku do si t'jesh, du t'më mbërët përshy se futet një smunjën se nuk del. O, ka t'bëj me vdekja. Pa tjetër du t'jen të detyrueshme se të nëmbraj ne, jo. Këto janë për t'mirën e sidomos mos të shtretë. Kjo edhe mos me nejtë afer, me distancën, kjo si shtë edhe me për gjithë shkatë nevojitën. Këto që këshillojnë janë specialiste, mjekë këto të saj pune, jo. Si pas dëshirës tona, po gjithë kujtë është që është tjetër. Kjo është që është publike, është vëtëm që është për më nëmbrit, ne, si do moshën e tretë. Po si është janë detyrueshme, arti, për dyrë që shnetin tonë, arti. Ashtë për jetën tonë maska, nuk ka për qëtër njëri. Por atë dash lokale, dash në ambjent, ku do? Nevojshme. Ashtë si jepen rekomandimin nga personeli i shnetësisë. Në ambientet e mbrojtshme duhet jenë të detyrueshme, në ambientet e jashtme nuk ka nevojë. Okej? Ndonë se të gjithë janë dakord për përdorimin e maskës në ambientet të mbyllura dhe shumë të ngrumbulluara, shumë pak prej qytetarëve mbajnë maskë.